takohemi në Neranzi Show në këtë ditë tonë. Mirë se erdhët. Besoj që edhe Ida është gati këtu në një 8 Mars ndryshe apo jo? Ndryshe, po. Një 8 Mars ndryshe sot. Gëzuar 8 Marsin. Gëzuar 8 Marsin, gëzuar gjitha anëvisave tona që na ndjekin. E shurim special këy për anëvisat. Për anëvisat. Ça t'ju themi? Sot urojmë vetëm shëndet. Sot do urojmë vetëm shëndet, se kjo është që është më e rëndësishme. Urimi më i domosdoshëm i këtyre kohëve. Dhe me pamjet që na ngacmojnë, këto është keku që na ka përgatitur që kanë përgatitur Ida për 8 Marsin. Për 8 Marsin sot. Po këtu çfarë do të na përgatitësh? Për gjitha gratë e News 24, po të stafit ton, të Vila 24. Këtu tani do përgatisim dy receta për sot. Njëra është e kripur dhe tjetra është e ëmbël, duke qënë se është edhe 8 Marsi. Për recetën e ëmbël do të përgatisim biskota të shkrifta me limon dhe me lajthi. Dhe receta e kripur është dhe kjo, goxha e veçantë, do të bëjmë lazanja që janë pa gluten. Duke qenë se kohët e fundit ka dalë shumë ky test intolerancës që bëjnë në testin e po prandaj glutenit dhe për të gjitha anëvisat të cilat nuk e dinë se çfarë është gluteni, glutenin e përmban gruri, e përmban thekra, tërshëra dhe të krijon është ajo sëmundja që quajnë celiak. Po, celiaka, sëmundja celiakës që vjen pikërisht nga gluteni. Po, kështu që duhet të them që këtë recetë ju mund ta bëni edhe me lazanja normale me gluten, por mund ta bëni dhe me lazanja të tilla sepse mund të kenë familjar që po bëjnë dietën pa gluten. Dhe gjithashtu për beshamelin do të përdor miell orizi. Nuk do të përdor miell gruri, duke qenë se receta është totalisht pa gluten, do të përdor miellin e orizit. Dhe mielli i orizit e bën beshamelin shumë të mirë. Po dhe më të shëndetshëm, më të shëndetshëm, më të lehtë. Po. Dhe do ta bëjmë me vaj ulliri, jo me gjalp sot. Atëherë, të nisim Niki themun nga skuqja e qepës, do skuqim qepën, karotën dhe do t'i skuqim në vaj ulliri. Këto kur them skuqje ka udhësie me temperaturë mesatare, që mos themin që jo po u dosh vaj ullirit edhe fillon. Okej, u mbasin komplet vlerat proteinike që ai ka, që tepër për vajin e ullirit që ne kemi marrë sot nga Neranzi, është nga kompania Neranzi, shumë e mirë dhe ekstra i virgjën nga produktet më të mira që përzjedhim. Pra, e nisim me qepën dhe me karotën, si gjithmonë produktet e para të gatimeve. Që duan edhe pak më shumë kohë dhe do ta lëm qepën dhe karotën, do ta dallojmë që janë skuqur, kur zbutur, qepa janë të marrë atë ngjyrën e transparente. Po të kuqërremt pak. Ja, por ju këtu që ti mbikëqyr këto të dyja. Ndimsja. Këtu, duke qenë se patëm një problem me gjalpin javën që shkoi, unë e kam shkrirë goxha mirë sot, në mënyrë që dhe recetën ta bëjmë më sa më shpejt edhe. Atëherë, këtu kam 120 gram gjalpi cili është në temperaturën e ambientit. Do ta hedh gjalpin në tasin e gatimit dhe poshtoj edhe sheqer. Sheqeri mund ta hedhim sheqer pluhur, mund të shtojmë sheqer normal, mjaftojnë që ne ta trazojmë mirë. Dhe derisa të shkrihet, këtë trazim mund ta bëni edhe me rasin elektrik të dorës, ose nëse keni edhe atë robotin e kuzhinës që i rrev gjërat shumë shpejt dhe për më kollaj. Atëherë, trazojmë gjalpin me sheqerin derisa të shkrihet. 120 gram sheqer, 120 gram gjalp në temperaturën e ambientit. Është një recetë shumë e thjeshtë dhe janë këto biskotat perfekte të cilat mund t'i hani, t'i shoqëroni me çaj. Se ne ju japim zgjidhje që mos të bleni asnjë gjë. Atëherë unë nuk i raha shumë. Vazhdo. Vazhdo gatuaj, pak të unë që mbrapa. Qa ka mbrapa? Gëzuar ditë lindje. Ja, vazhdo. Dëgjoj, mos ma zgjatni shumë se është një ton tort. Është shumë e rëndë. Kompania Neranzi uron lindjen tënde. Bësh edhe 100. Faleminderit. Me produktet më të mira në treg për realizimin e tortave, dihet që për lëndën e parë mbahet Kompania Neranzi, jam i largo pak këto. Sa e bukur është. Dhe kanë realizuar një tort, duke qenë se janë informuar që Ida
ka pas ditë lindje në fund javë, ditën e shtunë dhe ka realizuar shifë sa bukur të në bërë. Shumë e bukur. Me shije, nuk dido më thënë se sa e rëndë që është, sa produkt kam prodorur, provojmë që kësa e rëndë është. Nuk e parë në njërë, nuk e ngritur në njërë tortë më të rëndë se kjo, me dy kate. Duhet të them që kjo është... Edhe 100 dhe të falenderoj shumë pas të gjerët e kompanisë dhe institutit kulinarë në randër. Falemderit. Kjo është torta me bukur që më kanë bërë në njërë. Unë më si do të duar të duen për... Ta vendosë këtu për para. Po, aty do të vendosim që... Ta shofin edhe anvisat tona. Shumë e bukur. Me ngjyra dhe me shien tënde të preferuar. Është edhe ngjyra ime, Leilaja, është ngjyra ime preferuar. Tani, tortën do të fiksoj mërë pasere, do jetë sigurisht në fokusin për të parë kompleta në visa, ndërko ne vazhdojmë me përgatitje në recetës. Tani me emocionuat. Atëherë, do të vazhdojmë këtu me grirjen e limonit. Do grim një lëkur, një limon, lëkurën, në mënyrë që biskota të kenë atë aromën e limonit, gjithashtu limonin do të ashtrydhim që të ketë edhe shijen e athët. Atëherë, kemi pothuaj se gati. E ti bëjmë një foto pastaj neve tortës tonë të bukur dhe... Tortës bashkë me mua. Se kush e ka mundin tani të biskotat... Pra, këtu përzijem edhe njëherë gjalpin. Gjalpin me sheqerin dhe shtojmë lëkurën e një limoni. Gjithashtu dhe lëngun e një limoni. Unë në këtë mënyrë e shtrydh lëngun në shtëpi, se sigurisht gatuajmë për familjarët tanë. Por që mund të shtrydh një edhe në këtë mënyrë që e shtrydh unë, nuk i lejoj bërthamat që të bjen në mas dhe bje vetëm lëngu. Pa. Niki mund të majatës pak spatullën, do shtoj këtu vaniljen, është vanilje bashkë me sheqerë, dhe rreth 300-320 gram mjell, ndërkote mjelli do shtoj edhe një luk të vogël baking powder, ose pluhur për pjekje, që i frymë biskota dhe i bërë shumë të lezetshme. Duke i trazuar me... Duke i trazuar, më ndjenë ati se unë s'kam nuhati, e diti. Në regullë. Nuk a rita kuptoj nëse janë djegur apo jo. Janë zbutur dhe ka në i rafë. Dhe shtoj edhe lajfit ose bajamet. Zakonisht për këto biskota përdorim lajfit dhe bajame, nuk përdorim arat, sepse janë ato biskotat e shkrifta. Ta dje nuk e kështë për kekun. Pash, me mendova sa e pash, këtë je shpenzuar. Gjise si torta është tjetër, keku është tjetër dhe kemi plot festa, Ida. Dhe e themir që për gjitha punojnë set e News 24, le ti ftojmë, gjatë kohës të tyre që gjejmë pushimin për të shijuar të hëmblat që kemi sot në studio. Do më japësh pak ujë fare, jo, qunat sot s'kanë punë, biles, vetëm pak ujë dua, sepse për të realizuar. Na ikën qunat. Ju bëllë, ikën qunat. Në e lanë emision. Shtova pak shumë, shtova shumë mjellë, që që pranda i hodha një pik ujë, nuk është se ndikon të këtë bërësit fare. Janë këto incidentet... Marifetet, po edhe marifetet dhe truket që mund të jemi... Tani, Niki, ndërkone që do bëjmë këtu brumin dhe do t'japim formë të rumbullakët dhe pastaj do t'a kalojmë në sheqer pluhur. Ashtu? Po, në sheqer pluhur. Pastaj do piqem, dhe pastaj do t'a vendosim në tavë për të pjekur. Tu tek karota dhe qepa është puna në regull, që do edhim tjetër pas tyre? Te karota dhe qepa do edhim ishin e grirë, kemi 500 gram ishtë të grirë, një qep kemi aty, një karot, ta një poshtu edhe ishin e grirë. Shton edhe atë dhe sa të skuqen ato, ne pëmbarojmë me biskota dhe do bëjmë edhe bechamelin. Qartë. Bechamelin si shta me mjell orizi, për ta bërgjot e le. Me mjell orizi, po. Ja, të ndryshojnë gjyre dhe mishin. Zakonisht të brumi, Niki, të ta them,
e mira do ishte ta linim në frigorifer edhe gjysmore, po dhe po e bëm kështu, s'ka asnjë problem. E kuptoj. Është si gjithmonë brumin që përgatitet për me gjalp biskotat, është e nevojshme të qëndroj, por ne o ta bëjmë për pak minuta, sepse aq sa minuta kemi në dispozicion publicitet, aq kohë do ta lëmë edhe brumin, duke qenë se nuk e kemi kohën e shtëpisë. Do të shkëputemi tani, është momenti i hapësirës reklamave, rikthehemi shumë shpejt dhe vazhdojmë me përgatitjen e biskotave. Drejt fundit jemi të biskotave, të cilat me këshillën e Idës do t'i luajmë edhe me pluhur sheqeri përpara se të vendosim. Pluhur sheqeri, vetëm të lëm pak hapësirë në tavë sepse do fryhen këto niki. Kështu që atëherë po marrim një tavë tjetër. Okej, ja, vendosim këto ne që t'i bëjmë gati. Okej. Dhe ndërkohë këtu i pjekim tani. Kemi skuqur qepën, karotën, mishin e grirë dhe kam shtuar edhe salcën. Do ta skuqim pak salcën dhe do shtojmë pak ujë. Ndërkohë po shtoj krip. Po shtoj kripën. Po shtoj piperin e zi. Dhe ndërkohë me... Dhe jemi duke skuqur këtu mishin e grirë me qepën, me karotën, me salcën, kripiper, më duhet edhe pak kanel nëse e di ku është Niki, që t'ja shtojmë sepse jep ata aromën, aromën e lezetshme me mishin të grirë. Ja, do t'a gjejmë se kemi gjitha të vazo. Okej, okay, kemi shumë vazo, gjitha erëzat që ka kompania në Ramzi, ne i kemi marrë këtu në studio. Atëherë, këtu po shtoj edhe pak ujë. Super, ja po hedh këtu, ups. E ka këtë kanela në pakur, do të hedhësh, është plur shumë letë dhe... I jep një aromë shumë të mirë mishit të grirë dhe... Ndërko unë Niki po nisë edhe që të bëjë dhe beshamelin. Beshamelin thamë do të bëjë me mjelin e orizit. Atëherë, këtu po shtoj edhe ujnë. Që të zjedh pak. Ndërkohë, produktet që kemi përfunduar, po i largojnë nga tryeza. Okej, super. Atëherë, këtë po e kaloj këtu, dhe këtu po kaloj të nxeren për të bërë, më duhet një lukë. Do të përfundoj në tavë gatimin? Në tavë, po, në tavën e verdhë. Atëherë, ndërkohë, po e luaj shumë pak. Do shtojmë fix 3 lukë vaj ulliri, 1, 2, 3. 3 lukë të mdha vaj ulliri dhe 2 lukë miell orizi. Hapim dhe miellin e orizit se kemi... Po, atë ka urdisjen pak, që të heqim atë shijen e miellit e orizit. Pa. Por që po ta mendosh edhe fëmijët Niki Mualebin që ua bëj nuk është orizit është i pari që... Shushë, duke të razuar për beshamelin, po e ullë pak temperaturën. Këtu kemi 3 lugë vaj ulliri, 2 lugë miell orizi dhe 600 ml qumësht. E shtojmë gradualisht dhe të razojmë që të mos krijohen kokrizat, me gjitha të këmielli orizit nuk është se për shumë i kolajt në gatim. Tani mua po më derdhet këtu, se po e hidhja keq. Di ma shpejt këtu. Do ta lëmë të marrë një lloj kashtia. Duke të razuar vazhdimisht. Dhe me këtë mbaruam. Tani Niki ti do vazhdosh këtë këtu. Dhe unë do ju tregoj se çfarë do bëjmë për për lazanjën, si do vazhdojmë lazanjën. Po, pra kemi gati mbushin, kemi gati beshamelin, kemi tani radhën e petave. Kemi radhën e petave, tani çfarë do bëjmë? Këto kanë miell orizi, pra janë të prodhuara me miell orizi apo jo? Po.
Me miell organik misri. Me miell orizi dhe miell misri. Po, të bashkuara. Felicia është një firmë që vjen ekskluzivisht nga Neranzi. Kjo gjithëza këtu të regon që kjo është një produkt i certifikuar si pas gjitha standarteve të institucionale të rëndësishme të shëndetësisë dhe bashkimit e Europian. Ndaj dhe e bën këtë produkt jo vetëm shumë të shëndetshëm se është edhe pa gluten për personat cilët janë intolerant ndaj glutenit apo që vuajnë nga celiaka. Po, ndihmosh pak me shumë të shëndetshme në shijen që kanë. Çfarë të krijon gluteni? Gluteni të krijon fryrje në stomak. Dhe ajo fryrja e diti që nuk është tani nuk është fare komode, nuk është komode fare. E rehatshme për të vazhduar jetën, cilësinë e ditës, edhe të mesit edhe të anës. Atëherë, çfarë do bëjmë ne? Lizë edhe këtë që tjetë pak e ngrotë, nuk është, është recetë shumë, shumë e thjeshtë, dhe si që thash, mund të bëni edhe me lazanja normale, jo lazanja që janë pa gluten, dhe me mjell normal, si pas dëshirës tuaj. Mushin e kemi gati, okay. Tani, çfarë do bëjmë? Në fillim, do, prandaj duhet na bëhet pak beshameli, në fillim do hedhim një shtres beshamel në fund të tavës, dhe do t'i kalojmë vetëm sa do t'i hedhim në uj, dhe do t'i nxjerrim. Kaq, asnjë gjë tjetër. Nuk do t'i zjejmë. Ndërko, të shtoj pak edhe majdanozin këtu, të salca. Salcën e lëm pak të ujshme, sepse do marri edhe do marrin dhe petat. A, ka marruar të shtoj edhe udhrën. Filloj vazhdimi punë, udhrën në fund fare, besoj e do. Edhe gjatë skuqes së qepës, por këto do gatuan dhe nuk ka asnjë problem. Udhra vetë shëndet na jep. Po, antibiotiku natural. Tani, ja do të presim dhe pak sekonda, sa të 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 trashet pak sa të trashet pak beshameli. Jedhim një sy me biskotave të shkrifta. Janë duke u pjekur. Dhe ti bëjmë një përmbledhje të biskotave që përdorëm, ose çfarë produktesh përdorëm ne për realizimin e biskotave të shkrifta me lajthi ose me bajame, çfarë të dëshirojnë anvisat mund të përdorim. Gjallë fillimisht. Po, gjallë, sheqer, ose sheqer plur, ose sheqer kristal. Po? Lëkurën e një limoni, lëngun e një limoni, po? Miell, vanilje, të shtuam edhe baking powder, pluhur pjekje për të fryrë biskotat. Dhe i vendosëm në full, po, me sheqer. Dhe i vendosëm në 190 grad për 30 minuta. Tani, këtu kemi beshamelin që si duket po trashet. I kemi hapur të treja sopat dhe topat. Dhe kemi krijuar pak përplasje. Forenti. Ja, janë gati po thuaj edhe për pak, sa të filloj, unë e ndje kur duke e të razuar, ajo fillon edhe trashet pak, rëndohet teli i gatimit, por kam përshtypjen që edhe me miellin e orizë është pak më, do pak më tepër kohë, apo jo? Do pak më tepër kohë, po. Përgatitur, se sa me miellin e grurit beshameli, fati i përgatitjes beshamelit me miell orizi është që nuk krijojnë konkriza, pra kemi më të thjesht punën, por do pak më tepër kohë për të përgatitur. Për të trashur. Ndërko... Qumë shtim. Një shtres do të shtojmë beshamel, do shtojmë, do shtrojmë pak beshamel poshtë, pas taj do kalojmë në uj, thjesht do t'i zhysim dhe do shtrojmë petat e lazanjës. Një shtres mish, pak beshamel, uderë. Ja, i qik e hoqëm vëmëndjen, pak fare e hoqëm vëmëndjen, dhe ne ndërko mund të vazhdojmë. Të hedhim, nuk ka problem, ato meremi pak më vonë, i sistemojmë më këtej produktet, nuk ka asë një problem se kush është aji që, ose ajo që nuk e ka derë njërë qumë shtinë në shtëpi, apo jo, mua më ndodhë shpesh, do më thënë, dhe më e forta është kure shef dhe nuk e heqë, do më thënë, e ke mëndjen diku tjetër dhe shef qumë shtinë që derë, dhe kjo pjesa pastaj është. Tani na u fikën edhe këto të tjerat. A filloj të trashet? Jo, nuk është trashur akoma kjo. Ok, mi shkëputemi për publicitet, sistemojmë pak kuzhinën tonë. Dhe rikthehemi dhe e përfundojmë në pjesën e fundit të beshamelin edhe në kore kore, të pas pak.
Jemi kthyer në pjesën e fundit, i kemi gati përbërësit për të ndërtuar tavën me lazanja. Pra, këtu te beshameli do hedhim kripën. Do shtojmë një të verdh veze dhe do shtojmë edhe dogrim armoskat. Kemi bër limonin, por që s'ka problem. Pak armoskat. Që jep atë aromën e lezetshme të beshamelit. Ulmeti dhe beshameli gjithmonë e do pak këtë pjesën e arës moskat. Jep aromën të mirë. Ja ku e keni dhe listën e përbërësit e lazanjëve, lazanja pa gluten. Një pako me lazanja, 50 gram djath kaçkaval, ndërsa për salcën mbushte, do të kemi një qep, një karot, 200 gram salcë, 500 gram mish të grirë, 2 thel pinj pudhër, pak kanel, krip, vaj ulliri, piper të zi, majdanoz. Për beshamelin, 3 lug vaj ulliri, 2 lug miell orizi, 500-600 ml qumësht, një vez, armoskat dhe krip, piper të zi, për të aromatizuar. Radha e punës atëherë, është, të ndos aty, shtojmë fillimisht me... Fillimisht të bëjmë një shtres me beshamel në fund të tavës, që i zbute dhe petët që vendosim poshtë. Dhe, ndërko, me kapse niki, i vendosim petët. I zhytim në... I zhysim brënda, shumë pak, uj është i nxet. I zhysim dhe i vendosim në fund të tavës. Shumë pikur. Pra një pëtava ju në merë, po për e se tre petë. Tre petë, a që ka fix. Dhe është një lazanje, shef sa e thjeshtë, që është... Mjafton mbushja, beshamelin e din... Shumë kolaj. ...gjitha të përgatisin, tani është rada e mbushjes. Mbushjen po e shtoj me garushden e madhe që... Një shtres mbushje. Do t'a bëjmë me dy shtresa, t'a bëjmë apo me tre? Sa petë kemi? Logarisim edhe petët? Petë kemi për tre. Për tre shtresa kemi. Tre, okej, super. Atëherë po e bëjmë me tre shtresa dhe do n'a dali dhe copa me madhe, me bukur. Për copa të më dhaja kemi nevojë. Shtrojmë tani? Jemi shumë. Beshamelin. Beshamelin. Në të mbushje të theme dhe një gjë, lazanja tradicionale është kjo, por të theme dhe një gjë tjetër që lazanja niki tamam, ajo tradicionalja italianja, do dhe mortadela brënda, edhe copa mortadela. Ta. Por që ne bëjmë, jemi mësuar të bëjmë në këtë mënyrë. Në traditën tonë, kështu është... Më e përgatitura, më klasikja. Po, edhe për stomakun tonë më sakë. Pak edhe. Vendosëm, iku shtresa parë, vendosëm shtresën e dytë. Shumë kolaj. Dhe kjo pakoja pas ka qënë fix për tre shtresa. Për tre shtresa me lazanjë. Fix e logaritur treshe dhe për këtë loj tave, për këtë madhësi. Që është një tavë tamam për një familje, për 4 persona. Super, vazhdojmë edhe me shtresën e beshamelit këtu. Kemi dhe petët. Edhe petët. Po jetë një sy për prek tortën dhe kamerak mos në shkrin. Pa bërë foton tradicionale me të. Edhe shtresën e fundit. Edhe shtresën e fundit. Dhe jemi po thuis e gati. Biskotat vazhdojnë fiqen. Kjekja tyre do tjetë pak besh e erot, apo jo? Jo, është besh e hapur në gjyra, do me thënë që marrë biskotat. Po. Nëse është besh e hapur, edhe pak minuta duhet të servirit. Edhe pak minuta, këtë logaritur që ne këtham, janë duan 30 minuta të piqe në 190 grad. 190 me 200. Baruam dhe me shtresën e fundit. Hedhim dhe pak beshamel akoma të shtresa e fundit. Dhe pjesë tjetër të beshamelit e kemi për lartë. Vazhdojmë me petët e fundit këtu.
Super. Dhe fundit temperaturë dhe si... Tani, do 50 minuta në 200-220 gradë. Unë e kam pak problem këtë me gradacionin, sepse e njës kur ishte i vogël u hurë një herë mbi... mbi derën e sobës, më të furës, se e kam poshtë dhe gjithmonë e kam... më ri pak e hapur. Si gjithmonë, furat janë të ndryshme në shpi. Ne themi një gradacion të përgjithshëm, pas ta jam... Me gjithatë ne shikojmë gjithmonë me sy. Dhe beshameli nuk është gjitur fare nga fundi. Super, ja. Super. Niki, do mjapësh edhe pak ujë që t'ja shtojmë tavës. Nja, këtu të beshameli po e hedh ujë. Po, aty. Këtu po hedh edhe djathka, çkaval, grana padano, parmigiano, qëfar të keni dëshirë. Unë kam zgjedhur... Sa mirë ma bërë e këta? Si gjyshet, dikur. Fix. Po dhe me vazën e salcës, kur mbaron salca... Jedhim pak ujë dhe mbledhim gjithë qa ka mbetur tek... Vazoja. Super. E hodhëm edhe djathin dhe do t'a vendosim në furë dhe e kemi gati. E kemi gati. 50 minuta, një orë, e pjekim si të duam nga dalë, nëse keni ko. Nëse nuk keni ko edhe mund t'i zjeni këto për para. Sepse do të sjellim biskotat. Biskotat janë gati, super. Wow. Janë gati, biskotat janë pjekur, kanë marrë fix ngjyrën që duam. Ja, do marrë një dras në shtetëse. Kam si edhe pjatën për biskotat. Për t'i servirur, ja. Atere po bëjmë ditë shkamën, po i lëktu, kujdes janë të nëzeta, apo duart janë mësuar. Pjeshtë duhet, po duhet t'i lëm pak tëftohen, në mënyrë që tëftohen dhe të forcohen. Pjata shumë e bukur, edhe biskotat po ashtu. Do t'i lëm që tëftohen. Jo, janë shumë të nëzeta, duhet tëftohen. Janë të nëzeta dhe nuk shkrifto. Dhe po, kur tëftohen ato, bëhen të forta. Mirë, ne bëjmë një përmbledhje të përbërësve, gjalp 120 gram, 120 gram sheqer pluhur, një limon, 100 gram lajthi, pak sheqer pluhur akoma, një lug baking powder, 320 gram miell dhe vanilja. Këto janë përbërësit e biskotave të shkrifta me limon, që janë shumë të shishme dhe vinë shumë aromë e mirë. Dhe me sheqer pluhur lartë. Dhe me sheqer pluhur lartë, kanë dhe lajthi të brënda dhe do knaqen fëmijët edhe të rriturit që të shoqërojnë çajin e pas një gatim shumë i thjesht dhe shumë i shishëm. Po, të falenderoj shumë, të lumë shinduar, të falenderoj dhe ty për ndimën. Falenderit. Falenderit për vëmëndjen, kalofshin një ditë sa më të bukur, mos aroni të klikoni në balkanme.com, ja ku i keni në rubrikën gatimi, dhe në ndishni dhe në YouTube, gatimet tona janë gjithmonë të pasqyruara në faqen zyrtare të News 24 Albania. Miru pafshim. Miru pafshim. A keni pyetur ndo njëherë se çfar kemi të përbashkët? Natyrisht që po. Është vazhdimësia. Forca apo inteligjenca? Përshtatja me natyrën apo ekuilibri brendshëm? 70% e trupit ton përbëhet nga uji. Forca dhe inteligjenca fal kriprave minerale. Ekzistenca është uji. Por bëni kujdes, jo çdo uji i ka këto veti. Uji fab, natyrisht po.